Dhe ne sa po rikthehem nga loja, sa mos më thuaj që u kanë shkruajtur për telefon. Çfarë kanë ngritur? Zoti më. Si çfarë thot njëra? Sa më çat kanë shkruajt. Si çfarë thot? Do largohem nga muzika dhe do vazhdoj zhikola. Ke kjo që kishe shkruajt ti? Ama çka ka shkruajt? Mbar të shkof thot. Do kesh më shumë lek. Mirë burrat që kanë rënë ca zuska për gratë. Azat. Okej. Amat ka, ti besoj kështu. Pafund, pafund, po kishte bukur. Thot nuk ka të bëj si e ke emrin Kisi apo Xhevrie ose babi jot. Ka të bëj që jeni shumë të sinqert. Zot i madh, nuk e di. Azat. Azat ka dhe pafund, po. E jam i bind, jam i bind, shiko. Tani ne kemi këtë rubrikën mbas lojës, gjithsesi mbas lojës unë di që ndoshta kjo rubrika të gjithë komentuesve që janë tani në premier do ju duket kështu. Hamse. Po kjo është akoma më zjarë, si përse kemi pregatit ca pyetje shumë pikante. Si ai speci që më thani. Aman, qa ishte ajo historia speci të Sabjana? Aman, po. Nëse më të shmejnë. Po, Pietro. Ora, i po të them këshu, vla. Ne du t'a marim sezonin tjetër këshu këtu për research. Ishte t'i kalu pak më rëmune dhe... Me të budalikun t'inë. Baja speci. Baja speci. Kushkova në fund pastaj. Okej, sa më kur të marrin telefon si tati. Si ta, marrin telefon edhe nuk fol dot. I bite telefonin nga i nati. Ui, akbam. Ma bërë të mu, a shbi? A shbi? A zote, man. Tani kemi këtë rubrikën personajët. Tani kemi këtë rubrikën personajët. Dhe te kjo rubrika ne merrim me thashë theme. O sa qep. Ne është pas shafe. Shafe. Shafe kjo im tim tim. Kush im tim? Thashë theme ti Kesi? Tani them kot nuk merr. Gjithë. Me shoqit e mia merrem. Kështu ka pak. Ai legjeni ai ti Sabjana ma. Fal. S'merresh ti me thashë theme? Po ne s'lam ro pasha para se fillojë intervista më po. Shafe ti jo. E vërtetë është. Sabjani nuk është atas një sa ishim bashkë. Duke dhe me artistë, duke dhe me pasjef. Gjesi, kemi lojen personajët dhe unë tani dua të të vë në pozitë, Sabjan. Po, hajde të shumë. Po e zëm, që Kesi ka marrë një vendim. Ju jeni, po e zëm, sot është një ditë e mërkur, pa e marrë kopë. Dhe Kesi ka bërë ndërmend që ty të prezantoj partnerin e saj. Të thotë, baba, ky është partneri im. Dhe dua të di çfarë do t'i thuash ti nëse partneri i Kesit është ky këtu. Ua. La ç'o. Ha? Thotë ai përshëndetje çaj babi Sabjani. Po. Dhe të murazi se kam një burr të mirë për ty, ta mollë të bilyk. Okej. Hajde të kishën motra. E, si është i Kesi, ka kështu, ha? Dvetat. Kalojmë i qikë nëse partneri tjetër i Kesi do t'ishte ky. Që është kjo avatare? Kjo pizet të avatare. Zotë arru. Zotë i matë. Zotë në fajtë. Fityra e Kesi t'ishte perl, kur i nëzorën foton e do me thëmë me partnerin edhe ishte kështu. Kështë është mi? Që të mërë dresh? Qa do i thëj e këti, Sabjan, do t'otë kjo? Për shneti, vlaj, si t'kom kom fiksim vrasjet, jam i dënum 30. Opa, kishte ik vetaj nëse partneri Kesi do ishte ky. Po, po, po. Ku me ke qenë ti? Menaxher. Për menaxher. Ky mund të ishte për shembull me emrin Mylvi. Po. Ka i garazh të vetin. Merret me shitje në Holland. Jemi lart këtu, s'kemë. Ë? Shnet. Hajde, tjetri, nëse partneri i Kesit do ishte... Balotelli! Dalë në qendrë sociale. Dalë në qendrë sociale në Afrikë. Okej, këto ishi do me thënë Sabjani i tha gjithë këtyre për jashtë tha se gocën time do t'a maj vetë. Që që pjerdoni një nga një. Vetë t'a maj, vetë t'a ike, eh? Dhe tani, duat kaloj ta pak tek personajët e radhës dhe të parët janë... Okej. Kalojm pak tek personazhet e radhës, derisa regjia ta shoh se ndonjëherë këto të regjisë me thon drejtën ne kemi problem staf. Këtu disa pinashash. Pinashash. Por zotin e disa shash pin. Erdhën Jakub. Ju fliqi. Jo, si fliqën e din këto. Pin.
Po, mirë. Shej zoti i madh. I kemi gati personazh të radhës? Okej, okay, vazhdojmë personazhin e parë, që është Mandin i shtullës. Sa i lezetshëm. Muharrem Ahmeti. Dhe Imbro Manaj. Cili nga këta Sabian, dhe kjo pyetje është për Sabianin, cili nga këta këngëtar do ta zinte vendin e Marcelit? Këta do kishin vendin e tyre nëse do kishin një bashkëpunim. Vendin e Marcelit si zënjeri, se Marceli është Marcel. Mërë Marcel, Një duar trokite për Marcelin dhe përshëndesim shumë. Dhe i themi, të duhum shumë. Kalojmë pak tek personazhet e radhës dhe pyetja besoj po është për Kesin. Kemi Aurela Hoxhën, kemi Adrola Dushin, Jessica Berberin dhe Oriola Marashin. Tani, përderisa janë aty, do të thoja, cila nga këto nuk e meriton vendin ku është? Po të gjitha e meritojnë. Gjitha e meritojnë? Vërtet? Ti ke s'ke premisa për të bërë një modele e ardhshme? Ja. Nuk e ke qefsi? Ok. Fotomodele, po, jam. Se i kam qef fotot, për jo modele. Okay. Ti shaj që gjatë, ndoshta, po. Sam shumë e gjatë. Se më ti e gjatë je? Po më që mos qefti që nga veshtaga? Ah, rova, falja. Po. Ishin ato takat lale për zotin me ratë tërmet e ashtu të katën e parë. Ok, kalem tek personajet e tjera që janë Zajmina Vasjari, që e keni mikesh. Çileta Xhilaga dhe Seldi Qalliu. Për kësh pyetje? Pyetja është me spec pyetje. Jo, së shpetje me spec. Është shumë pyetje kështë bukur. Me cilin nga këta personaje, në fakt të pyetje doja kësha drejt të dyve. Pas të dy keni marrëdhënie me të tre personajet. Apo jo? Me cilin nga këta personaje, ju keni pasur miqësi të ngushtë ose miqësi të mirë, dhe sot nuk flisni më. Me kë? Ja, i treti. Pse a themi? Me Seldin? Pse? Që ndodhi? A ishte djallë shumë i mirë me gjutë huja. Ja, ku ke babin. A, Sabian. Sabian, a jep një shpjegim. Se jeni mdarë me Seldin. Seldi ishte djallë i mirë, me shkollë, me gjitha. I kulturum, si e, si kalë olës, më thote mu, mirë, të shë falim njerë, të vazhdo. Pse unë datë ju këshu? Qizaj mirë, që i shkredi? Qizaj ideal? Kishim një përplasje këshu. Përplasje i desh, profesionale, apo përplasje këshu, emocionale? Nuk kështë e nëndësishme në detaje. Në detaje? Okej, okay, ne prapë Seldin e përshëndesim, sigurisht, dhe i urem shumë suksese dhe gjithë artistave që ne përmendëm këtu, dhe dua të falenderoj shumë Sabianin dhe Kesin që ishin sonte me ne në Robu Toci, dhe ju kisha sugjeruar të gjithë baballarëve që të kenë këtë marrëdhënie me bijën e tyre, sepse shikoni sa të lumtur janë dhe sa të mirë janë Sabiani dhe Kesi. Ne do të shihemi të mërkurën që vjen në orën 21. Dhe mos arroni në faqen official Rock with Olsi. Shihemi javën që vjen. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ndërkohë, ju vazhdoni me subscribe, sepse sa më shumë veta që të bëhemi, aq më mirë, se po vjen dhe dimri. Sa më bashkë të jemi, aq më ngrohtë. Subscribe. Ich möchte gerade ein Like, möchte ich